Nga informacione drejt karrierës ishte liderata e sot me paratërim e gostimara se cilët do ju ndimojnë në të ardhme natyre se si të aplikojnë dhe të shfrytëzojnë subvencionet për punësim nga Agjencia për punësim e Republikës Maqonisë. Me këtë rast u promovua dhe plani operativ për punësim për vitin 2014, i cili implementohet nga Ministria për Punë dhe Politikë Sociale, nga Agjencioni për Punësim dhe UNDP, si partner në implementimin dhe koordinimin e disa prej programeve për punësim. Urim Kasapi, projekt menaxher pranë UNDP-s, tha se këto rrisi janë krye këput për moshat e reja, që ata të hapin bizneset e tyre të reja. Çdo vit në planin operativ ka rrisi, edhe këtë vit ka rrisi, mirë po ato masat për punësim që janë më të popularizuara, janë si për shembull programi për vetë punësim. Ky program mundëson që çdo person i papunësuar, i cili paraqitet në qendrën për punësim, të hap vetë biznesin e vetë. Dhe për këtë subvencionon ose ndihmohen me vlerë prej 3.000 eurove në blerje të mjeteve dhe materialeve për biznesin. Po ka edhe shumë masa tjera, janë masa ku të rritë ndoshta e gjenë punësimin në firma tjera të punëdhënësit, dhe masat, një grupë sër masash të cilët mundësohen të rrive të zhvillojnë shkaftësi të reja, kompetenca, që të jenë më konkurent në tregun e punës dhe të mund t'ju pëlqej punëdhënësit çdo i ri i cili do t'i zhvillon këto shkaftësi. Këtë vit ka dhe masa të reja për të rritë, ndërtohet edhe ajo për studentët e posta diplomuar, e cila masë do ju mundëson studentëve shkurtimin e rrugës që pas diplomimit të kyçen me njëherë në punë. Masa të reja këtë vit ka një masë re e cila është dedikuar më së shumti për ata student të cilët në të vërtet për ata të diplomuar në vitin 2012-2013, dhe ju mundësohet që pas 3 muaj subvencionimi të mund të mbesin në punë edhe 6 muaj të ardhshme. Është një lloj, një masë ngjashme me atë të vitit të kaluar, mirë po kjo masë mundëson tranzicioni prej fakultetit deri në punësim të shkurtohet, se këtu ka më së shumti probleme të rrit pas mbarimit të fakultetit, kalon një periudhë shumë e gjatë derisa e fitojnë punësimin e parë. Ky plan i ri operativ për 2014 përfshin mbi 9000 të papunë në masa të ndryshme dhe me informimin e drejtë, atyre do ju mundësohet se ku ata do e gjejnë veten më së shumti. Ndryshe që nga viti 2008, kur ka filluar implementimi i këtij programi për vetpunësim apo hapja e bizneseve private, deri tani janë hapur 6000 firma të reja në Maqoni, prej tyre 80 në Gostivar, që në masën 31% drejtohen nga moshat e reja.